Votimi i diasporës nga aty ku jeton rrezikon të mos bëhet as për parlamentaret e 2025-s. Para lajmërimit Ilirian Celibashit, komisioneri të zgjedhjeve, vjen si përgjigje ndaj kuvendit që po zvarrit zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese që e detyron ta mundësojë atë. Nëse kuvendi i Shqipërisë te asaj se si do ta bëj plotësimin ligjor, në kuptim të përmbajtjes nuk e përmbush të detyrim, nuk do të ketë votim nga jashtë në 2025-s. Në vendimin e dhjetorit të një viti më parë, gjykata kushtetuese arriti në përfundimi se për shkak të boshllokut ligjor, e drejta kushtetuese e diasporës për të shprehur vullnetin politik nga aty ku jeton, është e pazbatueshme në praktik dhe mbetet iluzive. Ajo urdhëroi kuvendin që brenda një viti, deri në janarin e 2024-s, të përgatisë gjithë bazën e nevojshme ligjore. Tre muaj nga skadimi i këtij afati, Komisioni Përgjegjës AI për Reformën Zgjedhore vazhdon të mos mblidhet dhe gjasa është që mos të ndodhë. Kuvendi nuk i njeh të drejtën kushtetuese shumicës së deputetëve demokrat për të përfaqësuar në zgjedhore me Oert Bylykbashin. Partia Socialiste, edhe pse njeh si bashkëkryetarin Keleda Libejin, përsëri zgjedhore nuk e mbledh. Përballë kësaj situate, Ilirian Celibashi thotë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka asnjë përgjegjësi nëse vota diasporës dështon për herë të dytë pas parlamentareve të 2021-shit. Si do t'i hartojmë aktin ligjor kur kemi vendim të një autoriteti, sikurse gjykata kushtetuese, u thotë që ti nuk e ligj, atëherë mbi ç'ligj do t'i nxjerrësh aktet në ligjore? Kjo është një përgjegjësi tërësisht partive politike dhe në mënyrë institucionale e kuvendit të Shqipërisë. Vota e diasporës nuk ishte kërkesa e vetme në adresë të politikës. Vendimi për hercin, edhe ky, i shfuqizuar nga gjykata kushtetuese, dhe ai nëse votimi elektronik do të shtrihet ose jo në të 12 qarqet, janë dy nga çështjet për të cilat Ilirian Celibashi kërkon që të ketë një vendimarrje të shpejtë në kohë.